Mirëmbrëma të nderuar televizionistë, ja ku jemi takuar përsëri në minutat e emisionit ton të përjavshëm Meridian 19. Prezantoj të ftuarit e mbrëmjes së sotme, është kolegu im Naim Hoti dhe Anton Bido, shkrimtar dhe përkthyes. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në studion e Meridian 19. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët. Me të ftuarit e mbrëmjes së sotme do të diskutojmë një temë e cila në të vërtetë është bërë kryefjalë e shumë veteve botërore. Etika, kufiri i saj, kufiri i lirisë së shprehjes dhe i lirisë së ndërgjegjes, si dhe gracka për të mos rënë në blasfemi. Do ta nisja me ju, zotin Naim, cili sipas jush mund të jetë kufiri etik i satirës, fjalës lirë, lirisë ndërgjegjes në mënyrë që të shmanget blasfemia. Kjo është çështje pak e vështirë ta ndash, nuk është se ka një vijë dalluese ose një vijë të qartë që deri te kjo vija është etike, është e lejueshme dhe matan asaj vije është e palejueshme ose është e paligjshme, është pa etike, është jo etike, le të themi. Në shoqëri të ndryshme kjo vija mund të jetë në vende të ndryshme, mund të jetë në pozicione të ndryshme. Ka shoqëri të cilat janë më konservatore dhe shumë veprime nuk i pranojnë. Ka shoqëri të cilat janë paksa më liberale dhe një pjesë mirë të veprimeve që diku tjetër konsiderohen të pa, le të themi, pa pranueshme, mund pranohen dhe quhen si gjë normale. Dhe ne kemi raste. Bota është shumë e madhe. Ndërkohë që në këtë periudhë globalizmi ne arrim të kuptojmë shumë gjëra nga shumë vende të botës njëkohësisht dhe e kuptojmë që shoqëritë janë të ndryshme dhe ajo çfarë njerëzit quajnë etike, të moralshme, të ligjshme apo të paligjshme, është e ndryshme. Unë nuk e di, kufirin duhet ta vendosë secili me veten e vet, sepse etika nuk është një diçka që mund ta shkruajmë me zeza mbi të bardhë. Etika ka të bëjë me atë çfarë njeriu beson se është etike. Është çik duket si lloj fjalësh, po kështu është. Dhe në këto kushte unë nuk do të gjeja përkufizim më të mirë se sa përkufizimi që dha vet Papa Francesku me një udhtim të tij ditë të fundit, ai po largohej nga Sri Lanka dhe nisej për në Filipine dhe në avion në një bisedë paksa të lirshme me gazetarët ai dha një përkufizim të tillë. Nëse dikujt do t'i ofendoni prindërit, ai dikushi mund t'ju godas me grusht. Por ju duhet jeni në gjendje ta prisni atë grushtin sepse i keni ofenduar prindrit. Pra për herë të parë Papa foli pa kode. Foli pa kode pavarësisht se nuk ju referuan ngjarjeve, le të themi, konkrete, por ajo çfarë Papa tha është që çdo veprim sjell një kundërveprim. Nëse ne jemi të gatshëm të pranojmë kundërveprimin, atëherë bëjmë veprimin. Është apo s'është etike, pastaj kjo është çështje, çështje tjetër. Ndërkohë me ju Anton, në këndvështrimin e një shkrimtari pasi blasfemia mund të jetë e pranishme edhe në art, jo vetëm në mediume. Kemi rastin e vargjeve satanike, apo jo, një blasfemi. Po në art, cili është ky kufiri magjik ku blasfemia ndahet me artin e Mirfield? Po në qofse i referohemi, themi, në rastin konkret ngjarjeve në Charlie Hebdo. Ngjarjeve në Charlie Hebdo, domethënë media apo humori dhe nga krau tjetër etika, në rastin e shkrimtari do ta mbaj vetë personalisht përgjegjësinë. Shumë mund t'i shtojmë edhe shtëpinë botuese. Ndërsa në një redaksinë e një reviste humori, karikature, çon si ka, mund të jetë revistë filozofike, kjo përgjegjësi është në më tepër persona, është në një staf të tërë. Duke u kthyer asaj që përmendi zoti Naim me thënien e Papës, Umberto Eco në një intervistë në Rai 3, disa pak ditë pas kësaj deklarate të Papës, tha dhe tjetrën që ka dhe një kundërshti edhe në atë që tha Papa, sepse mund ta pranosh e pranon një krishteri atë shpullën mbrapsht thënë e Krishtit, që nëse ju godet njërë faqe, thejni tjetërën. Po besimet e tjera nuk e konceptojnë kështu. Dhe shpreha ti ishte, nëse një radikalisti ti isha në atë që aje e beson fanatikisht, po edhe një besimtarit thjesht që përsëri beson tek dogma, tek feja, tek doktrina, nuk ka rëndësi, edhe aje do të reagoj.
nuk do të reagoj me Kalashnikov, a me bomba në mes të Parisit, por reagimin shpullën, më thonjë za, pra do të apresësh. Dërse sa i takon varjeve satanike, kam përshtypjen që Salman Rushdie ka bërë me vetdije këtë provokim, po është një provokim letrar. Është një shpirt i lirë, shkrimtari. Është një shpirt i lirë, por gjithsesi edhe vendimi që u mor nga Khomeini, nga ndjekësit, do me thëmë, për të dënuar me vdekje, si duke dora dorës edhe vetë ata reflektuan dhe si tush... E humbi, filloj dhe usbe, si tush kjo dënim me vdekje në munges, dhe që është me e keqja nga që thonë edhe botuesit në Shqipë, ose botues shumë më të hershëm të vargjeve satanike, shumë kush nga ata që e kundërshtonë ose kërkonin vdekje në Salman Rushdis, nuk që në lexuar akoma vargje satanike. Provokimin dhe tërsi njihet prej kohësh, por tu të ashtë nga etikja, kalojmë të kajo që është edhe më e lartë, qëfar është e shenjtë për një kristian, për një mësliman, budist, apo me radhë. Nahim, mos ka qenë precedenti letrar, artistik i Rushdies, frymëzues i mediumeve me karakter provokues? Shiko, përgjithsisht mediat dhe kanë gjithmonë atë tendencën të shkojnë në mos ta kalojnë, po të shkojnë në ekstremin e mundshëm. Provokimi është lajm, sepse ne jetojmë në një botë sot ku konkurenca të bën të bësh gjëra në herë dhe të pamendueshme. Dhe në rastin e revistës, ky është fakt. Ka apo s'ka lidhje është çështë tjetër, por ky është fakt. Në rastin e revistës, revista Charlie Hebdo, tirazhi i saj kishte shkuar në ato nivele ku ata mezi mbanin veten gjallë. 60.000 kopje. 60.000 kopje në numër. Mikroskopike në një qytet si Parisi ose në një qytet si Franca. Dhe vetë Franca kishte të paktën, ose ka akoma, sepse paktën 6 apo 7 revista të tjera satirike të natyrës së kësaj reviste, si siç është Charlie Hebdo, që janë shumë më të mira me tiraj shumë më të lartë se sa vetë ajo. Dhe ndoshta fakti që ata provokonin në pasherë ishte pikërisht për të bërë këtë lloj, le të themi, për të ndihmuar pak veten, për të mbijetuar gazeta, në për të mbijetuar gazeta. Nga ana tjetër, vetë revista ose le të themi stafi i revistës, njerëzit që punonin aty, ishin njerëz që vinin nga bindje paksa, jo se duhet të bëj barazimin, unë mos e kuptoni, po vinin me bindje të majta. Por e majta në Evropë, këtu që ne është çështje tjetër, e majta në Evropë është përgjithsisht antifetare. Jo antifetare në kuptimin e ngushtë të fjalës, po është antifetare në kuptimin e lidhjes së shtetit me fenë. Pra, nuk pranon asnjë lloj lidhje të shtetit me fenë dhe provokimet që ata bëjnë pikërisht çojnë ujë në këtë lloj hullije ku ajo çfarë bën shteti, shoqëria është krejtë ndryshme nga feja dhe ne edhe mund të provokojmë me gjëra të tilla dhe prapë jemi në rregull. Dhe për këtë punë ato, se nuk është rasti i parë që ato kanë provokuar, është rasti i disa, ata kanë provokuar edhe me fenë kristiane, nuk është se kanë provokuar vetëm me fenë islame, don për hir të vërtetës. Kanë bërë karikatura me Murgesha, me Papën, me dhe e kishin si tush në pjesë të punës vet, pjesë të rutinës së përditshme. E mirë nuk është, por është gjë që ndodh gjithandej. Së fundmi ka një javë shtëpia e bardh në Washington ka një listë medjave botërore që ato i akreditojnë dhe sa herë që del Obama në një konferencë për shtyp ato i pranojnë. Dhe nga kjo listë ata hoqën kanalin Fox News. Për faktin se Fox News njihet kudo në botë si një kanal televiziv shumë provokues, ekstremisht provokues. Dhe ata e hoqën nga lista, nuk ftohet më. Kishte ndodhur duke ne, nuk e di ç'do të ndodhte, po avati ndodhi diçka, po pra, nuk është se censur fundi ndaj fjalës së lirë. Është censur ndaj fjalës lirë, por nëse e sheh nga një këndvështrim, tjetër, ata kështu e vendosin, sepse nuk donin të shprehin qëndrimin e tyre ndaj një media e cila provokon në mënyrë të vazhdueshme. Dhe e solla këtë si shembull për të thënë që provokimi në media është pjesë e medias. Duhet apo s'duhet të jetë, kam përshtypjen unë personalisht paktën, mendoj që nuk duhet të jetë. Por media është promotore e ideve gjithmonë avangarde. Sjell të paktën ide avangarde. Në një moment caktuar në kohë mund duket i çik si e pa mendueshme ose e pa kuptueshme, por më vonë pranohen. Dhe ajo çfarë mund duket provokuese sot me kalimin e viteve ndoshta nuk është më provokuese, bëhet normale.
do ta shohim. Shoqëria ka cikle. Enton, Shqipëria në ato paratë të madhe të Parisit parakaloi edhe me katër klerikët, të cilët u vun në shënjestër të opinionit publik botror për mirë. Por do të bëj një pyetje provokuese. Mos val kjo harmoni fetare që ka ardhur në Shqipëri dhe që Shqipëria synon ta eksportojë në Europë e ka zanafillën tek fakti se fetë dhe besimet fetare kanë ardhur të importuara. Pra, shqiptarët janë bërë musliman me politikë fiskale të favorizuar ose në kërcënimin e shpatës turke. Dhe fundja, shqiptarët janë tolerant sepse e kanë fenë importuar. Këndështrimi juaj. Ky së pari në një po themi ndrejqe nga ajo që tha Naimin, shtetë perëndimore nuk janë antifetare ose të majtët, janë ekstremisht laik. Antifetarizmi në këto shoqëri për cilat po flasim, sa do që mund të provokoj, është diçka që ndërlikon gjërat edhe si tuash nuk është se po të tregohesh original duke thënë që jam ateist, si ndodh shpesh në këto gjumet shqiptare dhe fillon e flet me kompetenca të plota për Kur'anin, për Biblën e kudiun, do të thënë. Sepse nuk e kupton nga brenda çështjen. Kemi plot në, domethënë, edhe emra pionja, po edhe të përgatitur, por që bëhen gjithologë. Unë di një gjë që s'di asgjë. S'di asgjë. Kështu që ndërsa sa i takon asaj vizitës. Sekretet e tolerancës fetare. Ku e ka zënë fillën? Dën homazheve, qoftë këtyre tre krerëve të Bisedës Fetare në Shqipëri dhe të kryeministrit. Kjo sigurisht që rënjet janë të thella dhe do kërkonte kohë për të shpjeguar. Po më tepër se sa tolerancë, unë preferoj termin harmoni, në kuptimin që je tolerant ndaj dikujt kur ai ka bërë keq dhe ti nuk ja kthen po me të keq, po i lëshon pe. Kjo është fjala shqipe, të lëshoj pe për tolerancë. Ndërsa ato pasaj kalimet gjerka Strehoti të krishterë, pasaj më rënë e kryes. Dikur u bën mbrojtës e krishterimit, më pas u islamizua. Pastaj kjo ka të bëjë qoftë edhe me mos rënjosin e thellë të fesë si ide, si koncept, si përjetim tek shqiptarët, qoftë edhe me nevoja thjesht pragmatiste, një ngasër toke më shumë, një titull, një ofiq nga Perandoria Osmane. Politikat fiskale që muslimanët nuk paguanin taksa dhe të krishterët nuk paguanin. Unë me këtë nuk kam shumë probleme. Pra oportunist, shqiptarët do bën musliman për oportunizëm. Për pragmatist, më tepër mua më nga këto këy 500 vjeç më dhëm kjo heqja me ligje gjuhës shqipe. Kjo është për të vënë duart në kokë, edhe unë habitem me disa profesor të me emër, të cilët duan ta tizbusin tonet, thonë që ishte një periudhë domethënë administrimit më tepër të perandorisë, se s'mund të administrosh të shkosh mirë me një popull që i heq drejt në shkollës. Domethënë ata e dinë. Po ky pasaj është një oportunizëm i shpifur për të dënuar që i bëjnë ose pseudo intelektual ose ishin intelektual, të cilët tash i për interesa edhe më të ulta se sa oportunizmi ose pragmatizmi, domethënë na e shesin të zezën për të bardhë, ose si shkruante Noli dhe Feridi i faqe ndronë, dje shante sot lëvdonë, bën tam tam me trumbeton, se ka trani së bardhëllonë. Më thënë, është për të ardhur, mua më vjen mirë, se dhe me kolegë nga vëndet fqinje, të Balkanit Perëndimor, Slavë e tjerë, vërtet habiteshin dhe si tuash në aversonin për këtë harmoninë fetare tre feve, sikundër në raste shumë të rralla të izoluara ka pas gritje po them ose probleme krejtansore, po që janë normale, domethënë edhe krejt pranueshme. Ti krahasosh pastaj me këto bombat e kamikaze, domethënë janë krejt të pakrahasueshme. Në këtë kuptim, domethënë është diçka për të vlerësuar. Jo të kalojmë pastaj në atë megalomanin të provincës që themi jemi më të mirët në botë, më të paarritshmit, se këto me këto bëhemi qesharak shpesh. Por kjo është një vlerë dhe duhet ruajtur dhe duhet mbrojtur. Siç shkruante në një frashëri, dritë e diturisë që lind nga Perëndon. Domethënë vetëm me këtë varg ai thotë që vërtet dielli lind domethënë nga Perëndon duket një antitez, por në fakt me idenë që ne vërtet jemi bektashia të musliman, po syti kemi nga përëndimi. Ose përcaktimi më i sakti që remë qabet, Shqipëria mes përëndimit e lindjes. Kjo përso është me sakti. Ose feje Shqiptarë dhe Shqiptaria në im. Shiko, donë...
problemi kam përshtypjen unë, pastaj nuk kam monopolin e të vërtetës në këtë pikë, përkundrazi. Por të gjitha janë opinione subjektive. Populli shqiptar për një periudhë shumë gjatë të historisë vet ishte pjesë e perandorisë osmane. Pak rëndësi ka se në sa fe u nda populli shqiptar, pak rëndësi kanë edhe për mua të paktën, pak rëndësi kanë edhe arsyet se pse dikush u bë musliman, dikush ndenjë i krishterë, dikush jo. Në një moment caktuar të historisë tonë, populli shqiptar vendosi të bëjë komp dhe vendosi të bënte shtetin e vet. Dhe është e domosdoshme, është kusht, le të themi themelor, që një popull për të bërë komb, për të bërë entitet politik, të ketë një kordon bashkimi, të ketë një gjë të përbashkët, të ketë një bosht, pse s'po mbilte fjala. Dhe të mençurit e kombit ton në atë periudhë, që ishin rilindasit, e zgjodhën boshtin. Dhe boshti u zgjodh të ishte ndjenja jonë kombëtare, pra të ishte shqiptarizma. Sepse nuk mund të ishte feja muslimane, sepse jo i gjithë populli shqiptar ishte musliman. S'mund të ishte as krishterimi, sepse jo i gjithë populli ishte i krishterë. Dhe ata zgjodhën kombin, zgjodhën ndjenjen, zgjodhën shqiptarizmen, dhe ajo u kultivua. Dhe për mua, më rëndësishme se sa konstatimi i harmonisë fetare apo konstatimi i tolerancës, dhe jam shumë dakord me atë shpjegimin që bëri zoti Anton, është kultivimi. Ne këtë tolerancë fetare që kemi duhet ta kultivojmë. Dhe kjo tolerancë fetare vjen sepse jemi shqiptar, pa jemi dhe musliman apo pa jemi dhe të krishterë. Dhe po kjo do kultivu. Ka pas raste që edhe mund të jemi ngacmuar në një çik, asgjë të përbashkët me bombat, ëh. Por gjithsesi, por ama duhet kultivuar, sepse nuk është një gjë që ka ardhur nga hiçi. Ka filluar me rilindësit, e kanë kultivuar rilindësit dhe duhet kultivuar akoma. Ne im po komunizmi që synoi çrrënjosjen e fes me ateizmin e imponuar në Shqipëri. A mendoni se ka ndikuar tek toleranca apo harmonia fetare pas duke mos njohur besimet? Fundi e njerëzit e mërë edhe indiferent. Në pamje të parë mund të duket, kështu, por shteti shqiptar ka fillu me 1912, ndërkohë që komunizmi erdi në 1924. Dhe kjo harmoni fetare nuk është se u shpik në 24. Ishte kultivuar më parë. Pra, harmonia fetare ka qenë edhe para 24-s. Përçtuar bile, dhe të që është 67-a, shpalli po, ateizmit. Po, shpalli ateizmit e drejtë. Dhe mos harrojmë që në kushtetutat e para 24-së së Shqipërisë, komunitetet fetare përfaqësoheshin në mënyrë taksative në parlament. Pa. Ne gjithmonë kemi pas në parlamentet tona që nga viti 1912 deri në 46 që u bë ajo asambleja kushtetuese, kemi pas përfaqësues të gjitha komuniteteve fetare. Ishin antar të parlamentit. Pastaj, rasti i Nolit është rast shumë i veçantë, sepse Noli u bë dhe kryeministër. Një kryeminist ortodoks në një vend me shumicë muslimane. Dhe për te fakti që ishte ortodokse, ne kryeminist ortodoks jemi pas plot, siç kemi pas muslimane, siç kemi pas të tjerë, por Noli ishte edhe prift. Ishte edhe klerik dhe nuk pati asnjë lloj problemi për Shqipërinë atyre viteve. Ndërkohë që 1912 Nolin e hoqën nga pushteti se u çum kam kur vdiq Lenini, kjo është çështje tjetër. Por jo se Nolin e hoqën nga pushteti se ishte kler, do nuk ishte edhe nën kryetari i qeverisë Vlorës ishte prift katolik, do Nikol Kacori. Pra, ajo tolerancë fetare ka qenë, ajo harmoni ka qenë gjithmonë, nuk është se u shpik me 44-ën apo me 67-ën kur ne e hoqëm fenë dhe njerëzit u bën të pa fe dhe u bën gjithë barabart. Pra nuk kam përshtypje që nuk shkon. Ndoshta, nuk e di, ka njerëz që edhe mund ta shohin ashtu, po nuk besoj që është ashtu. Pra, sekreti i tolerancës dhe harmonisë fetare është tek geni i mirë i shqiptarëve për të mos u konfliktuar. Jo, mos geni i mirë i shqiptarëve për të mos u konfliktuar, ky është mohabet tjetër se bollëshovësh politikën tonë dhe e kupton se sa të mirë jemi ne për të mos u konfliktuar. Por pasi argumentet dhe shpjegimet janë të pafundme, kam përshtypjen që fjala gen është e vërtetë. Në kuptimin e fjalës si ne jemi shqiptar, paqësor genetikisht. Kemi qenë gjithnjë të pushtuar dhe kur agresor. Dhe jemi shqiptar dhe
jemi edhe aq pak, faktikisht, të tjerët janë shumë më të mëdhej se ne, jemi edhe aq pak sa që vetvetiu halli na bën që të shohim gjërat që na bashkojnë dhe të mos shohin ato dy tre gjëra që na ndajnë. Edhe për është çështë edhe çështje mbijetese. Jemi bashkuar. Ka edhe një ashtu këtu të jo fort sakt sepse po të ishte çështje gene atëherë nuk do vërsuleshim kundër njëri tjetrit me gjakmarrjen, nuk do vërsuleshim për hir të luftës klasave kundër të deklasuarve, të pasurve. Është vërtet, është këtu dorëzohen. Kjo i rrezon, kjo i rrezon. Unë them atë, domethënë. Ai ishte një politikë imponuar nga Kremlini, kam përshtypjen, nuk është se ishte dëshira shqiptare. Ka pasur gjakmarrje, dëshmëritë zogta me sopata. Por tek lufta e klasave që orientimi komintern. Ka tregime ose romane për shembull të Koliqit, kujtohet një tregim miku që i shkoi gjaksin në shtëpi, po ai ishte aq burr sa që gjaksi tha kam probleme me qeverinë, tha po ndjekin se duhet kaloj kufirin. A jem bajtin besë, qoj dhe djalin ta shëgjëron dhe derin kufi. Të pastaj. Mirë po, ne duhet jemi objektivë dhe të themi që këto janë minuset tona të mëdha. Pse? Sepse e shëgjëri periferike, ke qenë edhe më periferike, ke qenë provinciale, fshatare në kuptimin e 9% që do, jo, dhe, se fshatare, qytetari që e ka mëjë. Jo, nuk... Kjo është tjetër gjë. Por, emancipime, apo qytetërimi, me 100 vjetë shtetë, nuk është tecur pak. Ta shti, se në ndau, dhe me thënë, jalta për të rënë këtej, pa aftësia jonë, sepse thonë komunisme, Emer Hoxha shqiptar ishte, gjithë komunistët e tjerë, se Dushan Mugoshës dhe Miladin Popovicit dhe veshin fajne. Kjo është gënjesh vetën. Shqo që duhet me qenë objektiv, asme i rë gjoksit që ne jemi të zjedurit e përëndis, poetët janë poetë sepse atë arsuetimin, arsuen, racion e lënë pak më njën dhe shojnë intuitën, si kunder, pastaj, periudha komunizmit është një periud e vështirë në përgjysmën e Europës, ose e kishtë. Jo, vëtë në përshmën. Ne kishim më të vështirë, më të izoluar, më të pashvilluar politikisht. 26-ta, pastaj, bje sopata ma dhe mi grupin e deputetve, dhe nga 54-a, kur ose 53 që është bomba legat në Jugoslave, pastaj, mbaroj filmin. Humën fare, pastaj. 67, pastaj, 90 ateizmi është një shmënduri, domethënë, Zeusi, pastaj, me një fjalë Zoti ishte sekretari i parë kundërshtet qendror të partisë dhe kjo ishte fatkeqësia jonë. Ne jemi për të rikthyer opinionin global ngjarjeve me impakt global. Analistë perëndimit pas ngjarjeve të përgjithshme në redaksinë e satirikës franceze Charlie Hebdo, thanë se ndoshta populli arab ishte i papërgatitur për demokracinë dhe se ndoshta pranvera arabe ishte e nxituar. Nga këndvështrimi juaj, a mendoni se rëzimi i Ben Alis në Tunizi, i Mubarakut në Egjipt, apo edhe zvoglimi pushtetit të Bashar al-Assadit, lindën dhe kryuan premisat e shtetit islamik? Kam përshtypjen që jo deri diku. Nëse ne themi shtet islamik dhe kemi parasysh një shtet i cili të bashkojë të gjithë muslimanët e botës në një shtet vetëm, jo, kjo është përgjigje është jo. Sepse zhvillimet në gjitha këto vendet ku ju përmendët ngjajnë me njëra tjetrën në dinamik, aktorët i kanë krejt ndryshëm. Në Tunizi, populli u ngrit në protest për të hedhë nga pushteti një president i cili kishte gjithë jetën president dhe u ngrit për shkak të mungesës së të drejtave të tyre, por edhe për shkak të mungesës së lirisë ekonomike, për shkak të varfërisë. Në Egjipt, ndoshta arsyet ishin pak a shumë të njëjta, por promotor televizijës, ndërkohë që në Tunizi u bë shoqëria civile, u bë populli, në Egjipt u bë vllazëria muslimane, pra u bë një grupim politik, le të themi me ide të islamit politik. Ka një ndryshim mes Tunizis dhe Egjiptit. Dhe ka një ndryshim pavarësisht në dinamik, në pamjet parë, duken sikur janë dy gjëra krejt të njëjta. Perëndimi klasifikoi si pranvera arabe. Dakor, jam unë sepse ato ndodhen pak a shumë në të njëjtën kohë. Ndërkohë, në Siri u pati një ngritje, le të themi, kundër presidentit vendit, por nuk është se u ngritën njerëz me pikpamje politike kundër atij, nuk është se u ngritën njerëz me pikpamje të organizimit fetar politik kundër tij, përkundazi u ngritën fise të tjera arabe, sepse kështu është e ndërtuar bota arabe, është ndërtuar me fise. Dhe Bashar al-Assadi i përket një fisi caktuar në atë që quhet Siri, atë mozaik popujsh. Në atë mozaik popujsh, pavarësisht se ata të gjithë arabë janë, por gjithsesi i përkasin fiseve të ndryshme, siç kemi pas ne bajraktarët e hershëm,
por që me kalimin e viteve tek ne janë le të themi shëshuar. Në vendet arabe janë shumë të forta. Dhe fiset caktuara u ngritën kundër Bashar al-Assadit për çështën ndarje pushteti. Pastaj shfaqja e shtetit islamik e ISIS-it që i themi ne në Siri është çështë tjetër, donë sepse shteti islamik nuk është se shfaq vetëm në Siri, por shfaq edhe në Irak, është shfaq edhe në vende të tjera. Por pranvera arabe lindi si një ose le të themi lindi dhe u zhvillua kundra atyre që ishin në pushtet. Demokracia nuk ka qenë kurrë qëllimi i pranverës arabe. Kjo është kryesorja. Demokracia në vetvete nuk ka qenë asnjëherë qëllimi i pranverës arabe. Gjithë shoqëri tribale mund të disiplinohen me një diktator. Kjo është ka ide të tilla. Unë deri diku nuk besoj shumë në këtë lloj ideje. Por e vërteta është që demokracia, pra le të themi të demokratizojmë Tunizin apo të demokratizojmë Egjiptin apo të demokratizojmë Sirin, nuk ka qenë qëllim në vetveten atë që u quajt pranverë arabe. Asnjëherë u ndrru një pushtet me një pushtet tjetër. Problemi ishte që në Tunizi u ndrru pushteti dhe jemi në rregull. Në Egjipt kur u ndrru pushteti, vota e popullit solli në pushtet vëllezërit musliman. Nuk ishim në rregull. Dhe i hoqim me grushteti. Në Siri akoma nuk e kanë gjetë le të themi zgjidhjen, akoma po zihen. E keqja e Sirisë është se Rusia ka mbështetur Sirin. Kjo është tjetër. Në Siri ka mbështetje, le të themi ka influencë Rusia, ka influencë Irani, politike vështirë. Por ne le të themi ta përqendroj te ajo çfarë ndodh brenda kufive të Sirisë. Influencat e jashme janë influencat e jashme, se cili mundohet dikush më shumë, dikush më pak. Por ajo çfarë ndodh brenda është grupet caktuara, fise, interesash, shkojnë kundër Bashar al-Assadit dhe duan ta hedhin nga pushteti. Absolutisht edhe në këtë rast nuk kemi të bëjmë fare me demokracinë, ose me vendosjen e demokracisë. Për çështë interesash. Në Siri, e keqja është se nuk kanë dalë në shesh, po kanë dalë me armë dhe po vritën njerëz. Anton, përplasja e qytetërimeve. Si pas jush, është një teori konspirative, një spekulim mediatik, apo një realitet me të cilën Europa ka nisur për balet? Nëse i referohemi librit njohur të Samuel Huntingtonit për plasja e qytetërimeve, studiues të sotëm edhe kanë kritikuar apo një pjesë tezave dhe mund të kenë të rënë, por në këtë pikë edhe në kohën kur është shkruar librin, një pjesë e mirë e tij qëndron. Dhe me thënë, ka një përplasje qytetërime, sepse po themi qytetërimi perëndimor, po themi Shtetet Bashkuara ose Amerika e Veriut dhe Europa jo e gjitha, në kuptimin atë që kuptojmë me Europë perëndimore, apo ish bloku perëndimor, pra, ka një kundërvënje në rasin që thoni ju, do më të pyetjeve që shtruat ju, në këtë rast me botën arabe. Por, këtu kemi një ndryshim qytetërimor, në mentalitet, në histori, sepse siç tha zoti Naim, nuk e kupton njësoj demokracinë edhe një francez dhe një rus dhe një arab. Absolutely. I Siris, i Egjiptit apo dhe i Tunizis. Produkti shoqërive të ndryshme. Po sigurisht histori, produkte të ndryshme, etnokultur, krete ndryshme, etnotipi ndryshëm, kështu që do thosha që përballen sigurisht fuqia e vetme tani që flasim e Shtetet Bashkuara të Amerikës. Pavarësisht se pretendohet që përpjekjet e Rusisë, po gjithë e dimë që shprehe Gorbaçovi me veprimet e veta, thoshte sot bilem duke se lexova, po e çon botën, domethënë në përplasje me Rusinë, po e çon botën drejt një lufte të re të ftohtë. Tash çfarë ndodh duke qenë më pak të zhvilluar ekonomikisht? Këto po themi qytetërimet, cilat nuk janë detyrimisht perëndimore, se çdo gjë perëndimore është e përsosur, e mirë, e lakmueshme, synojnë në formën e pllakave, po themi tektonike, nëse afrohen shumë, pra krijojnë tërmete. Do ketë tërmete. Ndërsa ato që janë të imponuara, pastaj zakonisht kanë prirje të dështojnë. Në Tunizi për shembull ishte bërë një kalim, kam pas rastin tim aty, ishte bërë një kalim i butë, kur i thon një pa çake, pa bam, domethënë nuk ishte nevojë as të vriteshin aq kaq njerëz, as të plaste pushka, por pak nëjësi nga një mbretërimi gjatë, nga varfëria, nuk është se ishte një vend super i zhvilluar, po kishte resurset e veta, apo jo. Egjipti nga ana tjetër
e kishe shumë gjatë Mubarakun, parësisht ai nuk thoshte diktaturë, thoshte kemi dhe opozitë, po shefi opozitës atë vit paktën 2007 ose diçka aty ishte në burg për vitesh. Qytet ushtarak, ushtria në porrug, policia në porrug, edhe ne grupin tonë e shoqëronë vazhdimisht civil ose sigurisht për të ruajtur, do të thonë, po. Domethënë një lloj situate sigurisht edhe nga konflikti me Izraelin. Domethënë masa sigurie në çdo hotel, në çdo resort etj etj. Domethënë kur i përgjithson gjërat, ke edhe pak rrezikun gjeopolitik të gabosh. Sepse pyesin shpesh, po pse vazhdojnë rusët një herë Putinin, një herë Medvedevin kështu. Është ajo të kuptuar ide demokracisë. Më kujtohet një libër që kam përkthyer Ivanit Mershëm, edhe kur i ndëshkonte, megjithëse kishte bërë kasapana, ata prapë edhe në burg, megjithëse edhe dinin që të nesër do vdisnin, thoshin Zot na ruaj carin ton. Sigurisht jemi në mesjet. Po e kam fjalën një francez apo anglez apo kuta diu, nuk e mendonte kështu në atë vit. Apo jo. Flas për këtë pjesë njëjë më mirë, sepse kemi edhe lindjen e largut, qytetërimi që gati e quajmë konfucian, ku diun. Dhe e mendime krejt më të ndryshme, pse? Sepse është gati bot tjetër. Absolutisht. Pikërisht diku pranë linjës së largut ka jetuar na jemi për shumë vite. Bota është e bukur se është e larmishme. Domethënë, jo se diktaturat janë të mira, po ja që historia kështu që është shkruar të ashtu. Për një farë pavësie të njerëzit, të mosbesimit në Zot, siç tham, që është 7-90-ën te ne, apo ku ta diun se çfarë, apo inkuizicionit. Këto janë domethënë ciklet e historisë njerëzore, të cilat sa më me më pak dhimbje dhe më me aq më mirë. Begati apo me më pak po themi dhimbje që thoshin në tranzicion, po pastaj u kthyen në humor domethënë. Aq më mirë mund të shkojnë gjërat. Në Kur'an ka një ajet që thotë çdo njerëz është peng i veprës vet. Po çdo popull do jetë peng i veprës vet. Atë që do mbjellë çdo korrësh. Absolutisht. Neim, Antoni krijt natyrshëm më dërgoj tek juve për pyetjen e radhës. Ke jetuar në Malezi, në një ndër shtetet më zhvilluara të Azisë Jugëndore, në një shtet ku ekuilibrat janë të brisht, ku një vijë e hollë ndan botën islame nga hinduizmi dhe budizmi. A pati atje përplasje qytetërimesh pasi ke jetuar për shumë vite atje? Shiko, në këndvështrimin tim personalisht, një njeri jeton, rritet, shkollohet, në mos edhe nuk shkollohet, varet si i bjen jeta, por përpiqet çdo ditë të jetës së tij të jetojë sa më mirë që të ketë mundësi. Pra të jetojë në komoditet me jetën e vet. Dhe një njeri bën të gjitha përpjekjet për ta fituar komoditetin, të ardhurat, pasurinë, progresin, gjendjen e mirë ekonomike. Kjo është thelbësore. Vet organizimi i shoqërive, pra jeta e njerëzve në grupe të caktuara shoqërisë, vetë organizimi i shoqërive në formë shtetësh, ka ardhë si nevojë e arritjes në mënyrë sa më të shpejtë, sa më të mirë, pikërisht të kësaj nevoje që ka njeriu, që është nevoja ekonomike, për të jetuar sa më mirë. Dhe, kur njeriu i ka të plotësuar nevojat ekonomike të vetat, ai jeton dhe nuk bën eksese. Nuk ka motiv. Nuk ka motiv, sepse nuk ka çfarë të kërkojë tjetër. Kur nuk i ka, do t'i bëjë të gjitha. Pse ne themi varfëria është nëna e gjitha të këqijave. Ne kemi ne si shprehje të urtë. Dhe se fukara dhe kush kralli. Dua të dal tani ke përgjigje pyetjes tuaj. Un kam jetuar në atë vend, në Malezi. Malezia ka qenë ish kolonie Britanisë së Madhe. Dhe në vitin 56 u shpall, le të themi, shtet i pavarur. Është shtet federal. Ka 14 shtete brenda këtij shteti të madh. Dikur në momentin e shpalljes pavarësisë kishte një më tepër. Kishte 15, ishte edhe Singapori. Dhe Singapori është shkëput nga Malezia me demonstrata të fuqishme, me dhunë, me viktima që zgjatën disa ditë. Në kosto e lartë. Thelbi ishte feja. Pra për plasje fetare. Për plasje fetare. Por ama në atë vit, njerëzit atëherë s'kishin bukë të hanin. Dhe pra ne ndodhin... Nuk ishte Singapori, a i dragoj Azisë që njojmë sot. Dhe as Malezia nuk ishte kjo që njojmë sot. Nuk ishte kjo lider e ekonomisë aziatike dhe botërore. Dhe vim në këtë... Vim ditët e sot me letë themi. Vitet 80, 90, 2000. E vërteta është që popullësia e Malezisë, 20 ca milion banor,
është e ndarë në mënyrë shumë të barabartë, 25-50% musliman, pjesa tjetër janë budist, kinez, ka edhe 10% indian, kristian ka pake, është një lloj mozaiku, por puna është që gjendja ekonomike e atyre njerëzve nuk është më ajo e 40 viteve përpara. Dhe ky ka qenë, le të themi, forma që ai vend gjeti për të garantuar jetesën në paqe të komuniteteve të ndryshme fetare. Ata kanë bërë një marrëveshje ndarje pushteti. Kanë atje në Malezi parti politike me numër shumë më tepër se ç'kemi ne. Por ama, ata i kanë dhënë dëm punës kur themi ne ndursakët që në pushtet do të jetë një parti myslimane, një parti kineze dhe një parti indiane, cila do qofshin ato. Kriteri fetar. Kriteri fetar po e quajmë. Dhe atje gjithmonë në pushtet ka një koalicion midis këtyre tre partive, të cilat janë ato parti që kanë fituar më shumë vota. Por ama gjithmonë janë tre. Dhe ruajnë ekuilibrat e shtetit. Dhe ruajnë ekuilibrat. Dhe kanë një ndarje të pushtetit sipas raporteve që ka secili komunitet, secila feje ku dëgjon. Nuk don këto gjëra detaje pasaj që nuk ka rëndësi. Pra formula por, më e mrekullueshme për të shmangur për plasën e qytetërimeve. Një formulë e cila i bashkon të gjithë e ndan sipas raporteve dhe gjithë njerëzit zhvillohen ekonomikisht paktën. Dhe sot Malezia është një ndër 20 ekonomitë më të mëdha që ka bota. Dhe qeveria është bashkëfajtore ose ndan suksesin në rast të suksesit. Nuk është në demokraci kushtetisë çfarë po ta krahasosh me standardet e Shqipërisë, por nuk është diktaturë, absolutisht jo, por nuk do të ta krahasosh me standardet e Evropës dhe të Shqipërisë, Malezia nuk hyn në vendet demokratike. Por është demokraci, para çkohsa njerëzit votojnë të lirë, zgjedhin qeverinë që duan në mënyrë të lirë etj etj, është demokraci. Por jo në nivellet evropiane. Por ama mos harrojmë një gjë, se duhet dalë edhe ajo që tha zotin ton. Ka popuj që shohin ndryshe gjërat. Për shembull, shoqëritë aziatike janë shoqëri shumë kolektiviste. Marrim një shembull që për mua si shqiptar ose për ne shqiptar do të ishte pa kuptim. Japonia në fjalorin e vet të gjuhës japoneze, fjalën un nuk e ka. Nuk ekziston fjala un. Sepse japonezët nuk thonë në herë un, po thonë ne. Që ta ilustroj, më falë që të ndërpresë. Na, ky është, le themi, ky është fillimi i suksesit japonez, dosta. Okej, mund tjetë një pik, por ama, ky është fillimi asaj të kuptuarit se çfarë shoqërie janë ata, se çfarë shoqërisht është Azia, se çfarë shoqërisht ka, ku dëgjon, Amerika Latine. Pra janë gjëra të ndryshme që edhe atë demokracinë, që themi ne, mund të shohin në këndvështrime të ndryshme. Mos gabojmë, Olieri thotë unë, për emri më i urryer. Sepse ne shqiptarë këtu çalojmë, domethënë mund të jemi të fortë si individ, po dobët si kolektiv. Ky na ka ndjekur, ky problem na ka ndjekur gjatë gjithë historisë. Në fund të fundit, nëse do ishte, si më thënë, primus inter pares, thjesht i pari më të barabartë, ne nuk do kishim kaluar as gjysmë diktaturë, as diktaturat mirëfillta. Domethënë, sikundër përfytyrimi im për përfytyrimi ynë për të parin, nuk i ka shkuar në vesh të parit, nuk e di ai se ndryshe po do mirë ti që ke detyrën t'ia çosh në vesh të parit, ç'a bën? Ose me atë indiferencën që ndonjëherë ne heqim si vlerë, përkundrazi indiferenca të kthehet kundër në kuptimin çfarë, secili merr përgjegjësinë e vet, bën punën e vet, kur shkon voton me mend, jo me zemër, sepse nga Descartes e kthehet se ndon arsye. Më kuptoni, domethënë zemra është për punë të saj, arsyeja për të saj. Për të saj. Kur arrijet e emërusi për bashkët, pastaj domethënë është ideja që ti merr përgjegjësinë si shtetas, se në radh parë je, siç tham, ke vend lindje, ke atë Shqipërinë, pastaj je musliman, kristian apo ortodox. Prandaj shteti ndahet nga feja dhe krijohet laicizmi. Ndërsa ateizmi u vërtetua që ishte i dëmshëm. Ku ka pas ateizmin në Poloni që lind si tu shtrati i katolicizmit, domethënë lindja e papës etj. Voltaire thotë Zoti edhe nëse nuk ekziston duhet ta shpikim. Duhet ta shpikim. Ti je diçka që njerëzit kanë frikë do të bëjnë keq. Mos besimtar praktikant, të paktën agnostik të takon ti jesh. Sepse u pan këto eksperimentimet dhe një pjesë atyre pseudo analistëve apo pseudo shkrimtarëve që flasin sot nëpër televizionet tona janë pjella të atij ateizmi të imponuar, të pa imponuar, të dëshiruar. Unë nuk po them që ateistët merren të futen në burg. Por çfarë?
derisa ti aty tjetri që beson I mohon atë çka ai konsideron të shenjtë, çfarë prit ai të rrinë diferent, të thotë mirë bën që mohon ekzistencën time, sigurisht do reagoj. Në Francë, po në Francë nuk reagoi Islami. Ashtu vepruan disa terroristë, domethënë sigurisht. Nga shkaqe, një vektor I vogël I Islamit që nuk ka lidhje. Idiotizmi, varfërie, psikopatie, domethënë gjitha bashkë. Anton, këtu duhet të ndarësh pak, është një pyetje edhe për ju në im. Islami është ndër fet më të vonshme. Muhamedi është diku 6 ka emigruar në Mekë diku 6 shekuj pas Krishtit. Duke qenë se është më vonshme, ndoshta feja islame nuk e ka bërë atë ciklin e saj që ka bërë edhe krishterimi pasi 500-600 vite më parë, edhe krishterimi ka vrarë dhe ka prerë në Amerikën e Jugut ushtarët dhe eksploratorët e Christopher Columbit në emër të krishterimit ose ka ndjekur Giordano Bruno në turnë druve. Pra ka bërë akte makabre që I bën ISIS-i sot. Këtu tash është një diskutim I gjerë dhe pyetjes nuk mund të përgjigjesh me një fjali të vetme, por ideja është që ndryshon, domethënë brenda krishterimit ne kemi ndarje. Po. Që nga protestantët deri te ku ta diun se çfarë deri te Jehovaj, ndërsa domethënë po ashtu pastaj kemi ndarje të tjera, të cilat duke kurzuar nga historia, nga themi mentaliteti I ndryshëm. Po nuk është i ndryshëm sepse një tunizian nuk e kupton një francez, përkundrazi e kupton shumë mirë se flet edhe frëngjisht. Ata dy vëllezërit ju harova mbi emrin atë. Ata ishin lindur e rritur në Francë. Si mund të akuzosh ti Algjerin, ç'na I solle, ç'na I bëre? Absolutisht. Franca vetë hapi dyert. Dhe francezët vitit 60 I hidhin nga helikopteri ushtarak ata rebelët të janë masakra, do më thënë, të bëra nga ku, nga djepi dhe me ki iluminizmit e më thetë tash. Kështu që të pare gjykosh, e para shumë e gabuar, të thua që një qytetrim qenë ka më I përparuar se na vika ne në basë më desë. Ose më I vonshëm. Ska asë një lojë rëndësie, Amerika është më e vonshëm e nga gjitha, po ja ku është, çdo të thotë kova. Pra ideja e ciklit është si pas për mua, për mua bie, për mua bie, sepse ju po pyesni për cikle shtet formuse ose shoqëri formuse. Pasi ko zjatës si eksperiencë, si mendimtar. Feja, ne themi është institucion shpirtëror, është shpirti në radhë parë, pastaj mendja, pastaj ekonomia, si do të thënë është një vektor që modernizmi e përzien keq me konsumizmin, Dhe këtu pastaj shumë e vështirë, është një ekuacion kaq I vështirë, domethënë sa që më e gabuar është themun përveç paragjykimit, është edhe të imponohesh. Duke e thënë tjetrit që meqë ti ke ardhur më vonë, unë jam më I zhvilluar, ti mund të kesh më të ardhura materiale, ai mund të jetë më në ekuilibër mendrisht dhe shpirtërisht, I mjaftoj më pak të ardhura materiale. Bota ku ju keni jetuar ka një mendësi krejt ndryshme. Domethënë, ai thotë nuk ekziston uni. Në japonezi, studenti japonez po fjeti më shumë se 5 orë natën. I thonë një dembel, nuk bën për shkollë. Më kuptoni? Japonia nuk ka asnjë pasuri në toksore, vetëm trurin. Vetëm trurin, sikundër Italia, ça në tokë ka Italia ka zero. Italia është vendi Enrico Fermi dhe I shkencëtarëve pa fund. Atëre ka truri. Po algebra nga ai erdhi nga perëndimi, jo, s'na erdhi nga perëndimi. Na ka ardhur nga arabët. Po ndoshta ka ardhur ose arkitektët e famshëm. Ndoshta e njëjta pyetje për ju. Duke qenë se instalimi I fesë myslimane është më I mëvonshëm se kristianizmi. A ndikon kjo në lloj-lloj teorisë dhe lloj-lloj idesh? Nuk besoj, nuk e shoh. Do unë jam shumë dakord me zotin Anton në këtë pikë, sepse për te faktit një fe e ka fillesën e vet 5-6 shekuj përpara se sa një fe tjetër. Kjo është çështje çështje kohe, çështje kshu ka ardhë, e marrin të mirë qenë. Po nuk kam përshtyndon, nuk besoj se feja ka ciklin e vetë zhvillimit. Feja është një, që në ditën e parë... Nuk pëson evolucion. Nuk pëson evolucion feja. Nëse pëson evolucion, e së është më fej. Po të krishterët kanë dikur diqnin në tura me drus, sot janë shembul I shtetrimi dhe emancipimit të Franca. Ka diçka, A është, është rast tjetër. Të hapim Biblën dhe të lexojmë dhe nuk shkruan aty. Me asnjë vend që ai që asnjërin prej librave që është shkencëtar duhet ta djegim turrën e druve. Ato kanë qenë momente të zhvillimit historik
të segmenteve të caktuara. Jo, jo të segmenteve të caktuara. Don kanë qenë në atë periudhë kohe, feja e krishterë ishte automatikisht edhe shteti të krishterëve. Don papa, po, papa ishte një lloj teokracie. Një lloj teokracie. Dhe këto njerëz që dilnin dhe ku diun bënin shpikje, le të themi, idetë tyre mund të konsiderohëshin si ide që vinin në rrezik pushtetin e papës mbi gjithë të krishterët. Dhe faktikisht kështu ka qenë e vërteta, për hir të vërtetës. Sepse kjo është periudha që filloi Evropa të shkundej dhe lindën kombet, pastaj dhe lindën së gjithë shtetet e ku dëgjohen me radhë. Don, po nuk është vendi këtu të hym të diskutimit. Por dhe doli edhe teoria e ndarjes së kishës nga shteti, sepse vetë aty nuk vazhdoi. Dhe ndërkohë që pra është një inkuizicioni ose këto vrasje dhe ku diun në një periudhë të caktuar të historisë së fesë së krishterë nuk kanë të bëjnë me fenë në vetvete, por kanë të bëjnë me pushtetin, kanë të bëjnë me njerëzit, kanë të bëjnë me interesat, me qëllimet, me evolucionin e politikës, po jo të fesë. Feja është një, që ditën 1 të Krishtit deri ditën e sot me feja e krishterë një është. Ashtu siç është edhe feja islame një. Nuk ndryshon, nuk e vola. Ajo çfarë ndodh në vende të ndryshme të botës është çështje tjetër. Don kur kanë lindë shtetet, lindën si pasojë lindjes së kombeve. Dhe kombet ishin një popull, një gjuhë, një kulturë, një fe, gjitha ishin një. Dhe shteti ishte një. Ne e dim që me kalimin e viteve ky lloj uniteti ka rëndësi. Shumë nga këto 1-1-1 nuk janë më 1. Në Shqipëri, po të marrësh certifikatën e lindjes së një shqiptari sot, shkruan nën shtetësia shqiptare, kombësia nuk është më. Ka qenë dikur, shkruaj kombësia greke, kombësia turke, kombësia shqiptare, sot nuk është më. Pra, kombi nuk është më elementi themelues ose i domosdoshëm për krijimin e një shteti. Kjo është ajo çfarë ndodh sot në vendet evropiane. Do të ndodhë ndoshta edhe në Shqipëri, por nuk ka për të ndodhur sepse ne të gjithë shqiptarë jemi. Por puna është në Turqi ose në Francë, në Gjermani, nuk janë të gjithë gjerman, nuk janë të gjithë francez. Ka miliona të tjerë që nuk janë të tillë. Këto duan vendin e vet në ato shoqëri. Luftojnë për barazi. Në mos për barazi luftojnë për vendin e vet. Duan të jenë ata francez, për të përfshirë në duan të jenë ata francez dhe ne të gjithë jemi dëshmitar të asaj të mire që solli e keqja, sepse edhe Zoti vetë thotë që jo çdo e keqe vjen për të keqe, po ka çdo këqija që vjen dhe për të mirë. Në Francë sot ka filluar një debat shumë i madh, deri në nivele ministrash në qeveri, me në krye presidentin e Francës, si ta shkundim shoqërinë tonë dhe ç'a po ndodh me shoqërinë tonë dhe ç'a duhet bëjmë ne me shoqërinë tonë që ngjarje të tilla të mos na ndodhin më, sepse për te e zhurmës së 24 orëve pas Charlie Hebdo's, e vërteta doli që këto janë fenomene franceze. Për te lidhive që njëri mund të ketë fluturuar një menë, mund të ketë kthyer nga një menje ku diun. Po janë fenomene franceze, sepse një gjë e tillë nuk ndodhi në Gjermani. Pavarësisht se komuniteti i muslimanëve atje është shumë i madh. Një gjë e tillë nuk ndodhi as në Itali, nuk ndodhi as në Angli. Por ndodhi në Francë dhe ne e dim që në Francë konflikti midis ka qenë shumë i vjetër, ka qenë që kur ishte Sarkozia me demonstratat e Parisit e me... Ata kanë... dhe ka një... dhe vetvetiu sjell, donë, ne mund gjejmë lidhje tani, jo pa i ishte nga Jemeni dhe... Po gjithsesi fara ajo, ngjizja është në Francë. Disa vite më parë, thot. Enton, folëm për përplasjen e qytetërimeve. Por çdo rend i ri që sinon të ngrihet, bazohet edhe tek një platformë filozofike. Komunizmi u bazua tek Marksi, nazizmi tek Nietzsche apo edhe tek darvinizmi për mbinjerin, ose në këtë mështrim është një filozof i madh ballkanik, Alija Izetbegović. A mendoni ai ka folur ka përdorur konceptin e nacionalizmit musliman? A mendohet se mund të keq përdoret kjo teori e këtij teologu? E ashtu si kundër tha edhe zotin e i më parë, janë këto keq interpretime dhe keq veprimet e doktrinave, cilat shpesh duke i bërë njerëz saktuar me pushtet apo me një forcë saktuar në shoqëri mund të çojnë në shtrembrime apo në kriza të tilla siç po themi në rrafsh, po themi të ekuilibrave, po i përjeton edhe Franca sot ekuilibra, po themi
të brisht etnik, pjesërisht fetar, etjerë me ratë. Qytetrimor, leta lëmë si pas titullit të emisionit tuaj. Izetbegovic, sigurisht, duke qenë filozof dhe politikan kalibri, ma dje përmendimin tim bursteti, tek islami me shpërndimit dhe lindjes, trajton thellë filozofikisht, po edhe duke trajtu anë gjeopolitike, po themi, apo historike, zhvillimit të fesë cilës a i përket, por natyrisht edhe duke parë edhe tjetrin, por është kjo të parët e tjetrit, sikur do të shohësh vetën, pra pa parë gjykim, dhe duke qenë sa më me mendjet kthjellët dhe pa pasione. Dhe për fatë, a ishte president, ishte në Dayton, ku në më shkroj, në si tush drejtimin e Clintonit paqen me Miloševićin dhe me Franjo Tuđmanin, mos gaboj, të Kroacisë. Këta njerëz të ndriçuar si tush, duke e njohur plotësisht meritat shoqërisë, po themi, perëndimore, po duke theksuar që megjithse për shembull vendet skandinave janë me një socialdemokraci të shkëlqyer, ekonomikisht janë të shkëlqyer, por çuditërisht edhe aty në Suedi ku festohen 100 vjetori mosvjedhjes, ato vende kishin numrin më të madh të vrasjeve. Kështu që njeriu, si thosh, është ajo shpreha dhe ëngjëlli dhe djalli janë, dhe djalli janë brenda tek i gjalli. Njeriu nuk lumturohet pse u pasurua brenda një periudhe të shkurtër, apo pse erdhi demokracia tash në Shqipëri dhe ne mendonim se u bëm të parë të dynjas. Ideja është që keq interpretimet që vinë më pas të doktrinave, ne nuk mund t'ia vëmë fajin Karl Marxit pse morën për shembull gjysma që nga rusët e me radhë. Sikundër Darwini, i cili parashtroi një teori që mendoi evolucioni i species më i fortë fiton dhe Hitleri e keq përdorë. Por mendet e mbrapshta, Hitleri, Mussolini, ku dion japonezi, me gjithse Hirohito nëse pyse kush, po, kjala bje, nuk keq interpretime dhe qëllimet e pushtetit për zaptim, për pasuri, për mëte, për pushtet, për delir, për nekrofili, si shtot Eri Fromi, mën e shëf Hitleri, kështë nekrofil, pëse i pëlqen vdekja, të kore sa më shumë, rezultati, 50 milion të vdekur, ku dion. Si thot Stalini, një vdekje është tragjedi, thot, një milion, thot, janë statistikë. Kështu që këta burat të ndryquar, është mirë që në atë ndryqimin që lënë, në vijën që lënë ata, të vazhdosh mas asaj linje. Në qoftë se pas 50 apo 100 vjetës të sheh që situata është ridimensionuar, atëherë shikon një rrugë të re. Po jo t'i keqë përdorësh edhe t'i keqë, po thejmë, administrosh për qëllimit dhe t'u egoiste. Pse, se njeriu në qofë se likësia apo e keqja nga se vjen, nga jo unë i drejtë. A i është për emri pra që s'duhet të egzistoj. Pse, duhet t'jem bitë të tjere, t'jem më i miri, më i pasuri, por rrugët të cilat përdorë pastaj janë ryshfeti, vrasja, ku dion vjedhja, hapja e burgjeve, do më thënë, pushkativët e më rrallë. Ne njëte pyetje edhe për juve, dhe a rrezikohen shoqërit e sot me nga doktrinat në kuadrin edhe të asaj Sparta Antoni pra Lijezi Begovic? Shëqërit rëzikohen, nuk është nuk rëzikohen. Nuk janë imune. Nuk janë, rëzikohen. Qështja është, qëllimi final, një grupi njerëzish është për të arrit diku. Dhe për të arrit atje, përdoren të gjitha lojet e, përdojnë, gjërëve që ti mund të kesh në dispozicion, duke përfshirë këtu edhe një doktrinë. Sepse keqja është që doktrinat janë të tila gjithmonë, që bashkojnë sa më shumë njerëz. Keqja me madhe është që përdoret feja si doktrinë, si që ka filluar të përdoret paksarë në domë këto kote fundit. Ose keqë përdoret. Ose keqë përdoret. Në rastin e Izetbegovicit, e vërteta është, ja i ka ato ide të veta të panislamizmit, të nacionalizmit islamik, por Izetbegovicit e shihte islamizmin si një arsye për mbjetesën e boshnjakve. Kundër dominimit serb. Kundër dominimit jo vetëm serb, po të gjithë slavëve që rrethonin. Sepse e vetëm janë ndryshim midis boshnjakve dhe atyre që nuk ishin boshnjak, ishte fakti që boshnjakët ishin musliman dhe tjerët jo. Dhe sa më fort që ata të qëndronin fakti që ishin musliman, aq më mirë mbjetonin. Vetëmbrojtje, mekanizëm vetëmbrojtjes. Mekanizëm vetëmbrojtjes. Duke qenë vetvetja, duke ndenjur vetvetja. Dhe muslimanët në vende të tjera të botës kanë përdor doktrina të tilla. Nuk është Izetbegovici s'është as i parë as i fundit. Doan njeriu të cilin sot bota e sheh si frymëzuesin e Al-Qaidës,
është Seyit Kutubi. Dhe Seyit Kutubi na kanë varë në 66, nëse qofsha gabim në Egjipt. Por ato 2-3 libra që shkruan të aji ja se ka ditë i shkreti që do vi Al-Qaida në vitet 90 e ku t'i gjahun, por filosofia ti... Dhe do keq përdori teorinë ti. Dhe do keq përdori. Themeluesi i vlezërve musliman është Hasan Albani edhe aji i vrarë në 29-ën. Por problemi është që... Albani nga etimologjia duke shqiptar, apo? Ka... Interpretimet ka interpretimet ndryshme. Por problemi është që ai nuk e ka ditë në herë kam përshtypjen që vëllezërit musliman do të bëheshin këto që janë sot. Atëherë ishte një grup dhe të përmbysin Mubarakun. Dhe pra, dogmat janë të rrezikshme, nuk është se nuk janë të rrezikshme, por janë të rrezikshme kur keq përdoren dhe kur keq përdoren për qëllime politike. Sepse feja, pra që kosa qëndron fe dhe pra që kosa është shpirtërore, asgjë të keqe s'ka. Nuk sjell asnjë problem. Absolutisht. Puna është kur keq përdoret pastaj. Po morim në minutat e fundit të emisionit të Meridian, diskutimi është vërtet i këndshëm dhe koha duke sikur ka fluturuar. Do doja një mesaj të shkurtër nga juna im dhe ju e në tonë lidhur me rezimen për të dhënë një emërues të përbashkët për këtë emision dhe për këtë debat pa fundëm. Po e në tonë. Që debati do të jeti gjatë ka nuk diskutohet, por duke pas parasysh të numrin 3, do më thënë qoftë tre fete më dha Abrahamike, qoftë tre besimet kërësore që janë në Shqipëri, pamarësisht përqindjeve që dhe paka numrat. Shumë 7-10, 20-10, dhe më thënë, po nuk është se ka në numrat sështë... Janë, dhe më thënë, kjo është një gjithë pozitive që si kunder shkonte në vitet 30 miftiu për festën fetare të krishterve, si kunder kryepeshkopi ortodoks kanë vizitën në vizitën e tjerë e tjerë. Kjo harmoni, kjo bashkëtesë edhe Durrësi e ka pasur dhe do ta ketë, besoj nuk ka arsye pse të prishet. Dhe që do jetë sidoqoftë e pacënuar, domethënë me përjashtime shumë të rralla. Unë mendoj që është diçka që është ruajtur për fatmir dhe do përsoset. Dhe do përsoset. Për shkaqet pak a shumë ne i tham, por unë nuk shoh në një rrezik sikundër, domethënë kaq të masa shtonë apo radikalizmi islamik etj. Me radhë. Ai që do të bëj të keqen si tush, ka struktura shtetërore që merren me ato punë, paguhen për atë gjë, por dhe as besimtarët, as qytetarët thjesht nuk duhet të rrinë në shpërfillës apo thjesht po shoh punën time, por ta thon fjalën e tyre aty ku kërkohet ose aty ku vëren se diçka nuk shkon. Nuk po shkon. Në fund fundit të tre besimet jetojnë në një Zot. Kjo është. Jo, po, kam përshtypjen që unë do ta vazhdoj aty ku e lë Antoni. Ne duhet ta kultivojmë këtë gjë që kemi. Pra, pra që kohë sa të gjithë bien dakord që harmonia ndërmjet komuniteteve fetare, ndërmjet besimeve tek ne është diçka që ekziston, ne duhet ta kultivojmë. Besimet janë ndryshme, njerëzit besojnë gjëra të ndryshme. Nuk do të thotë që ne do t'i barazojmë ato ose t'i bëjmë një lloj. Por, pra që kohë sa kjo harmoni ekziston, ne duhet ta kultivojmë. Dhe kam përshtypjen që jemi në rrugë të mbarë, pra që kohë sa nuk është se po shohim në ashtu. Naim, Antoni, ju falenderoj sinqerisht për mendimet tuaja të vëra që dhatë në tryezën e Meridian 19. Të nderuar televizikues, Meridian 19 është vitrina e debateve, mendimeve dhe opinioneve të ndryshme dhe me shumë vlerë. Ky është momenti ndarjes, do të ritakohemi përsëri të dielën e ardhshme. Mirupafshim.